Masoni sekretin që fsheh për ju numrin në fund të kartës së identitetit. Në dokumentin e identifikimit që e njohim si letër njoftimi, ka shumë të dhëna nga fotografia, datëlindja dhe deri tek data e skadimit të dokumentit. A keni menduar ndonjëherë se një numër në letër njoftimin tuaj tregon një të dhënë interesante për policinë? Me siguri jo. Një numër në këtë dokument tregon se sa persona kanë karakteristika të ngjashme me ju. Ky numër nxirret sipas fotografisë tuaj, pra tregon se sa njerëz të ngjashëm janë me ju.